Bypassi i Vlorës do të jetë i kalueshëm për automjetet në fillim të muajit korrik. Hapja e rrugës këtë herë do të jetë përfundimtare, ndryshe nga vjet që u mbyll me përfundimin e sezonit veror. Ministri e Infrastrukturës Belinda Balluku e bëri të ditur ndërsa inspektoi punimet që po kryhen. Duke qenë se janë zgjidhur gjithë problematikat, bypassi do të jetë përfundimisht dhe zyrtarisht i hapur. Ne kemi ndjekur të njëjtën praktik siç e kemi ndjekur edhe me bypassin e Fierit, pra një vit e kemi hapur vetëm me një korsi për përdorim gjatë sezonit veror dhe më pas e kemi mbyllur për ta dorëzuar vitin pasardhës të përfunduar. E njëjta praktikë ndiqet me bypassin e Vlorës. Balluku tregoi se Këshilli Teknik i është dashur të ndryshojë projektin për shkak të problemeve gjeologjike. Ndërsa foli për lehtësitë që do të sjellë rruga. Ka një rëndësi si për kohën më të shkurtër, që të gjithë drejtuesit të automjeteve do të kenë për të aksesuar rrugën, por nga ana tjetër edhe për të lëvizur të gjithë trafikun nga qendra e Vlorës, ku krijoheshin rrugë të gjata, apo edhe problematika për bizneset, të cilat ndodhen në lungomare apo edhe më tutje. Bypassi i Vlorës është i gjatë 29 km. Nis në fund të autostradës Levan-Vlor dhe përfundon në Orikum. Njëkohësisht me bypassin po punohet dhe në rrugën që të çon në Kaninë.